Luksemburgu do të bëhet vendi i parë në botë i cili do të ketë të gjithë transportin publik falas. Qeveria synon të japë përparësi shpenzimeve të qytetarëve për transportin, të përmirësojë mjedisin si dhe të lehtësojë trafikun e rënduar. Çmimet e biletave në trena, tramvaje dhe autobus do të hiqen verë në ardhshme. Aktualisht në Luksemburg transporti është falas për çdo fëmijë dhe të ri deri në moshën 20 vjeç, ndërkohë që punëtorët paguhen shumë më pak se kategoritë e tjera. Kryeqyteti i vendit ka 107.000 banorë, por mbi 400.000 të tjerë hyjnë çdo ditë nga Franca, Belgjika dhe Gjermania për të punuar. Qeverisë tashmë i ka mbetur të caktojë vetëm çmimin për klasin e parë në trena.